Përshëndetje, të shojmë, pëse nuk po e dëgjojmë zëri në studio, nëse mund të kemi regjia. Besoj ju përna dëgjojmë. Në regullë është tash mirë mërëma. Ndodhini në Zvicër momentalisht, në Gjenevë, por problemin e keni që nuk mund t'jeni asë në Lugin Preshevës dhe asë në Kosovë. Lugin Preshevës pra ju kam pasivizuar adresën, kurse dhe në Kosovë nuk ju japin mundësi që t'pajiseni me dokumente identifikimin. Na shpjegoni pak për problematikën tuaj. Që unë jam i Medvegjës. Jam i Medvegjës, aktivist, mu adresa mu ka morë për atribite. Vendimin e kanë lënë shtetë vllaut, unë personalisht nuk e kam marrë vendimin, kam angazhuar avokat, një dhe avokat të njoftën edhe në Kosovë, Rajko Danilovici, i cili e ka mbrojtur atë vllasin, i ka bërë gjitha kërkesat një pjesë punëve të brendshme me maque kërkesën se u kam bërë vendimin. 3 vite u duft për një grumbë mu ato. Ndërkohë, ju ka morë adresa dhe familjës, gruët dhe djallit, nuk kanë fare vendim. Pra fillimisht ju, pastaj kanë vazhduar edhe me gruan dhe djallin? Po, ata nuk e kanë ditë, dhe sa i kemi vazhdu pasaportat në ambasadën në Serbën Lern, atëre nga kanë të reguë që juve është pasivizu adresa dhe pasaporti, adresa vënohën të kumë Beogradë. Atëre, për me marë vendimin, avokatit ju kanë duhë 3 vite, duke pagu e 100 eurë, kuta di une, ai proces që 3 vjetë është me përgjigje të Beogradit. Pra, 3 vjetë vetëm për të marë vendimin, për pasivizimin. 3 vjetë i është dashur avokatit vetëm për të marë vendimin për pasivizimin, por jo për të reguluar punën. Se shtë qëni, shumica 90% që të janë pasivizu adresa në Medvegje, fare nuk kanë vendim. Kur të kojme vazhdullja të njoftimin apo pasaportën, atëherë u tregohet, nuk jenë sistem. E për me marë vendimin, duhet me i paguat se diju në 150 euro. Po. Dëmonë, shumica 90% fare nuk kanë vendim, nuk e ti na është marrë atë së nështë marrë, por si pas evidencëve tona, dhe si pas evidencës Sonja Biser, për cila e ka bënë një raport para një vite, për mi 5.000 shqiptarë në Medvegje, ju janë marrë adresat, janë pasivizue. Dhe kjo viteve të fundit? Po, kjo vazhdon, kjo vazhdon, kontinuiteti i panullën, non stop vazhdon. Mirë, dhe a besoni ju se do të fitoni, pra ju dhe të tjere që janë duke luftuar edhe me mjetë e ligjore, që të rifitojnë të drejten?